Mirë se erdhe udhëtar në qytetin e përsosur. Mirë se erdhe në jetën e përsosur. Udhëtimi yt që e gjatë i mundimshëm. Shumë pengesa të donë përpara. Muret e ekur qytetesh të mbyllën si në burg. Tete plot fortuna dhe vargmale u lartuan gjerë në qiell të të ndalojnë. Ciklop me një sy u rekën të të pengojnë. Dashuri si sirenat u orvatën të të utojnë me këngë të ëmbla arrese. Por ti, që prej ditës kur fillove të ndërrosh, ende pa ja ditur as emrin, kishe nisur shehtazi të sajoja qytet në mendje. Nga qasti kur more vesh se ai ekzistonte dhe se ku ndodhej në hartë, kam të tua unë se veti u drejti. Mirë se erdhe pra, në qytetin e përsosur. Mirë se erdhe në jetën e përsosur. Të gjitha që shep rreth, janë si ti, ardhur nga të gjitha anët e botës, duke kaluar përmes sprovash të vështira si dhe ti, dhe të mi, në përkëmbje, poshtrime, sfilitur në trup e në shpirt bajsa dhe ti. Dhe tani kërkojnë atë që kërkon dhe ti. Ti një lloj si dhe ata ty, e rokshme, pa fjalë. Në këtë qytet fjalët nuk kanë vend, por veprat, aktet dhe pamjet që rendin pa pushqim para te ditë e natë. Pak a shumë si një film pa zë, plot ngjyra, me erojnë të vërtet. Ja, si veti. Njerëzit e këtij qyteti u janë përkushtuar tërësisht gjërave që s'kanë, mangësive të jetës. Edhe ti do të vësh në prova të sitë tua. Do të futesh në lojë dhe do të luash një rol. Po, bëj kujdes. Këtu nuk ka kohë për të humbur. Ngurimi më i vogël të heq shansin nga duart. Nuk ka kohë. Turu. Vetëm kështu do të ndihesh zoti fatit tënd, që më në fund dole nga i zhgualli i tmeshëm që të ndrythte në ato viset e tua. Plot parime morale. Do ta bekosh këtë vend dhe do të jesh mirënjohës, sepse të qeli syt duke të bërë të udhë, të matur e ndihapur. Kontrastin e madh do ta vëresh kur të kthesh një ditë si turist në ato treva. Dhe nëse do t'i gjesh ata bashkëvuajtës po aty ku i pate lënë, do ta bitesh se sa naive të ngatët kanë ngelur, sa të qetë vazhdojnë të rrojnë, nga dalësia e tyre, thjeshtësia se si marrin gjërat, fjalët pa fund, koha aq e vyer që e lën të rrjedhë ashtu kot, si çez me hapur, të gjitha këto i ke harruar, dhe të shkaktojnë ankth ngushti. Ndërkohë që ti jeton në qytetin tënd të përsosur ku jeta esën. Vetëm nëse ndonjë ditë do të ndalesh në qendër të qytetit diku mes shpejtësisë marramense dhe rrëmujës, mu në zemër të ti, dhe do të kthesh nga fillimi jetën tënde, si një film pa zë me ty, heroj vetmitar, që vite vërtitesh dhe vrapon, konsumohesh e plakesh, nëse papritur kupton se po jeton me mungesën e atyre gjërave që nuk ke, që ti kur i kishe. Kishe prindër, vëllezër, shok, kishe një shtëpi me një derë drurë dhe një pjatë me ushqim të ngrohtë nga duart e motrës mbi tavolinë e vogël të kuzhinës. Kishe një lagje të vjetër ku të gjithë të thërrisin me emrin të vërtet, kishe një shesh me një pemë që shihen në mes që në verë skuqte gurët dhe kishte edhe tu. Kishe rrugën tënde, një qytet të tërë madje, të cili me krenari dhe mburje quhej qyteti im. Kishe një bicikletë dhe një dashuri të parë. Kishe kohë. Nëse do të kuptosh se ajo që shpirti yt gjithmonë ka dashur në gjithë këtë udhtim përmes tufanesh në gjuetin e mungesave, avulloi si në erë, i zhvendosi kahjet, sensin e kohës, dimensionet, të cilat dhe ato rebeluan, u përcjellën e u ngatruan sa të utuan krejt, të marramendën dhe ta përmbysën si një delir gjithçka.
e këtyre në i kaos, sa që edhe vetë ende nuk e di se ku gjëndesh, e se ç'është ajo që ti do. Dhe për abin tënde do të vëresh, më në fund se jeta jote është kthyer në një titanik mungesësh, ku për herë të parë kupton se edhe vetë ti mungon. Për këtë, s'ta ka fajin qyteti përsosur. Atë që kërkove, atë të dha. Këtë vend mungesat e krijuan. Ndaj vetë syre, s'ka tjetër që të t'ja. Nëse pas kaq vitesh, do të hapësh me forcë gojën tënde duke dalë jashtë nga ky film i pagoj. Dhe do të lëshosh nga thellësitë e shpirtit një klizm, një ulërim ma vodhën jetën o nën. Dhe një pikë loti nxehtë do të lësh të bjerë për dhe. Dole uq. Qyteti nuk të mashtroj. Ti vetë e mashtrove shpirtin dhe trupin tënd. Ti e ëndrove atë. Jo ai ty. Ti nuk ja humbës. Edhe në undjefshi dregëf, trup e shpirti sakatosur, nga zhgënjimi një ëndre që të doli gjëm, qyteti vazhdon të mbetet i përkryer. Ku gjetë do të kishe rastin të kuptohet se ajo që do nuk është ajo që të mungon? Mos ndoshta ajo që ti ke pëndehur? E vërteta, të cilën ti do ta mbash kyçur ndërnofullor si një diamant të vjedhur që s'e lë as të flasësh, as të përtypesh. Ta gëzisësh apo ta nxjerrësh. Ta kafshosh, nuk thyet. Apo thyesh dëm të tu. E vetëm gjë që të mbetet të bësh është të tërhiqesh, të zhytesh në heshtje. Në një heshtje të përsosur, siç i ka hije një qytetari të përsosur të një qyteti të përsosur, ku e vërteta është se s'ka mbetur më asgjë për të thënë. Si do të dëshpërosh, ti nuk do të ikësh, nuk do ta braktisësh këtë qytet. Ku të shkosh? Andaj nga erdhe? E çdo të thuash atje se nuk të pëlqeu qyteti i përsosur, se nuk ishte i përkryer, kush do ta besoj? Do të thuash se ajo diçka, ajo çka duan ata, nuk është ajo që mungon? Se ajo çfarë ndjen në thellësitë të shpirtit është e vërteta? Pa shi atje, në qytetin tënde, e shkollën që është nga sheshi, edhe sheshin e shkollën. Shtëpin ta shemë dhe ngritën një kull me ekor e beton. Para portës sate tani kalon një rrugë e madhe e mbushur me automjete që rendin me zhurmë e shpejtësi. Bicikletën ta bën zgrap. Ajo të shri jote e parë, iku dhe ajo. Se ku? Çfarë të thuash? Se ky qytet është brenga e zhgënjimit që ka shtirë rrënjë thellë brenda shpirtit tënd e të ndjek nga do? Mashtrimi i përkryer për të cilin s'ke ku të kërkosh shpagime drejtësi? Humbja e gjithë atyre sakishe dhe prishe që s'do mundesh më t'i gjesh? E vërteta e kafshuar ndërdhëm e kyçur fort me mërri? Heshtje e pasosur dhe pikëllimi, të cilat do të ndahen më kurrë nga ti? Nëse erdhe në qytetin e përsosur.